بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin e gjithësisë. Mirësi dhe bekimet e Allahut qofshin me dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutemi të na dhurojë dije dobishme, të na mundsoj vepra të mira, e sa të jemi gjallë na japi furnizim të pastër edhe halal. Siç e kemi bërë tradit me shpresën e të Madhit Zot, për ditë të martë, duke gdhir nata e të mërkurës, ne rrim së bashku për të parë kështu mirë, për ditë të martë duke gdhir nata e të mërkurës, kështu është nata para dita mbrapa, duke parë pyetjet që na kanë ardhur nga vëllezërit apo nga motrat, të cilat i kemi të depozituara për momentin, ndërkohë që nëse vëllezërit ose motrat mund të kenë pyetje direkt, mund t'i bëjnë me shpresën e të Madhit Zot. Atëherë po fillojmë me pyetjet. Nëse kjo është pak me vonesë, por nuk ka problem. Thot, a lejohet prerja e shpezëve, pra shpendëve, për kurban, kur njeriu nuk ka mundësi për më shumë? Zoti thot në Kur'an, nuk e ngarkoj njeriu tej mundësive që ai ka. Pa nëse njeriu nuk ka mundësi të bëj kurbanin që thot feja se pranohet si kurban, i cili ka disa kushte dhe kritere që duhet i plotësoj, si në moshë edhe në cilësi të tjera që duhet t'i ketë kurbani që quhet kurbani sakt, në këtë rast njeriu nuk mund të shkojë tek alternativat të tjera se nuk ka. Po çfarë duhet bëjë në këtë rast? Nuk e ka për obligim. Muslimanit i bjerë një shtyll e islamit nëse s'ka mundësi, që është haxhi. I bie agjërimi nëse s'ka mundësi. I bie zekati nëse s'ka mundësi. E vetmja gjë që nuk bie asnjëherë është namazi dhe shahadeti. Kështu që nuk ka problem dhe njeriu nuk duhet ndjehet keq. E para, e dyta, nuk është patjetër domosdoshmërisht që duhet bërë një gjak për Bajram se po su bë gjaku bën nami. Jo, mos ka mundësi, s'ka problem. E treta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka, si më thon, profetizuar këtë lloj situate. E ka parashikuar nga Zoti, jo nga vetja e tij. Bëri 2 kurbane dhe tha, ky kurban është për mua dhe për familjen time, ndërsa ky tjetri është kurban për ummetin tim, për ndjekësit e mi, për çdo njeri nga ummeti im që nuk do të ketë mundësi të bëj kurban. Pra rri i qetë se kurbanin për ty e ka bërë krijesa më e mirë e Zotit dhe krijesa më e dashur e Zotit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kështu që nuk shkohet tek alternativat të tjera. Thjesht Zoti e di mundësinë edhe gjendjen tënde dhe nuk duhet më bërë merak fare. Burri më thotë se po deshet të rish mirë me mu, lëre faljen. Dhe i thash vetëm nëse vdes. Atëherë ai më shan dhe më ofendon pa pushim. Çfarë të bëj pavarësisht unë çdo falje i lutem Zotit që ta udhëzoj. Allahu ta lehtësoft, Zoti këtë njeri e udhëzoft. Normalisht nuk lejohet në raste të tilla që ti bindesh askujt, jo burrit, as babës, as kujt. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk lejohet bindje ndaj krijesës kur kundërshtohet krijuesi. Rastet të tilla dhe situata të tilla justifikojnë femrën të kërkojë divorcin. Në këtë rast kërkimi i divorcit është halal, mos me thonë që është detyrë dhe obligim. Sepse në momentin që bëhet pengesë për ta adhuruar Zotin xhalla xhelaluhu, atëherë kjo pengesë të largohet. Si largohet kjo pengesë? Me këshillim, ulesh, ja sqaron gjërat e ku dëgjon etj. Dhe nëse ai pastaj vazhdon me atë të vetën, duke ta vënë kusht jetën bashkëtorë apo faljen, atëherë zgjidhet falja dhe vazhdohen procedurat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë
cili do që e lën diçka për hatër të Zotit, Zoti do të kompensojmë diçka që është më hajër dhe më e mirë. Kështu që neve nuk na lejohet të sakrifikojmë fen dhe besimin ton për askënd dhe në emër të askujt. Allahu musta'an. Zoti në moftë. Këto Kur'anët të cilët janë të ndarë me xhuze, a është njësoj si kur lexojmë në Kur'anin standard? Njësoj është. Ka Kur'an që janë ndarë në 5 pjesë, çdo pjesë ka 6 xhuze. Ka Kur'an që janë ndarë në 6 pjesë, çdo pjesë ka 5 xhuze. Dhe ka Kur'an që janë ndarë në 7 pjesë, që ka i bie çdo pjesë të ketë 4 e i çerek. Pjesë, domethënë, që i bie plotësohet gjithë Kur'anin. Dhe ka Kur'an që janë 30 ndarje, pra çdo xhuz për lehtësim, për ata që e përsërisin, për ata që nuk duan ta mbajnë gjithë Kur'anin, si një lloj lehtësimi, kështu që nuk përbën asnjë lloj problemi. Vjera e motrës ka qenë duke dhënë shpirt dhe dikush ka bërtit dhe ka ngel ashtu pa i dalë shpirti një javë. Kjo është tip besytnie, se shpirti kur ka shkruajtur Zoti më dalë ka për të dalë. Po ka njerëz që besojnë se po të bërtasi dikush apo të bëhet zhurmë, tremet i vdekmi, tremet dhe shpirti, e si pasojë nuk del derisa të iki e tremja. Po këto gjëra nuk janë faktikisht vërteta, janë muhabete merë me lëngë se mishi ka marru, tha i vjetri. Kur kam qenë i vogël, ande nga mosha 7 apo 8 vjeçar, faktikisht është pyetje interesante shumë. Kur kam qenë i vogël 7-8 vjeç, kam marrë në market një poletang. Unë nuk e di se si përkthehet kjo në gjuhën tonë, po diçka, ndoshta në ëmbëlsira apo në diçka, që ka kushtuar 35 cent. Por unë nuk i kam pas 30, unë kam pas 30 cent dhe i kam kallëzu shitësit, më ka thënë, ani mi sill nesër. I kam thënë po, dhe e kam ditë që nuk ja çoj. Kanë kalu vite dhe prej asaj kohe, por unë kur kaloj asaj anë po mbin mend shpesh herë dhe tashti para do kohe i kam çu më shumë se 5 cent, por hallalli nuk e kam lyp. Ka ardhur turp me i kallëzu. Si me a bo hoxh thot, a me a këty, a me i kërku hallallikun. Më mirë është me i tregu, edhe ai normalisht ka për ta bo hallall. Po alhamdulillah që ka njerëz që kanë ndjeshmëri të tillë. Unë mendoj se nuk është gjë kjo, po megjithatë më korrekte dhe më saktë është t'ia tregosh që ky 0.5 centi që ka ngel, apo 5 cent që ka ngel, kështu e ka historinë t'ia tregosh. Më e mirë është t'ia tregosh dhe t'i kërkosh hallallikun. Në ka ndodhur diçka paranormale, kemi qenë duke ndëjtur me shokët bashkë dhe po të tregonin disa histori të frikshme dhe në fillim menduam se mos e kishim nga frika, pastaj fillum dëgjojmë në muzikë nga dhoma tjetër, edhe pse nuk kishtim hapur muzikë dhe asgjë nuk ishte në prizë. Dritarja e dhomës që është me shinë u mbyll nga hiçi dhe gjatë gjithë natës dëgjonim zëra nga dhoma tjetër. Jo, nuk duhet ishte fiksuar në këtë lloj situate, por duhet ishte lexuar Kur'an. Po të lexosh Kur'an, po të vendosësh Kur'an, po të vendosësh surën El-Bakare, do të largoheshin xhinët edhe shejtanët. Normalisht kjo shfaqje xhindësh. Pra xhindët, me që keni qenë në ato ujëra, të ngacmu, e kanë treguar veten që janë dhe ekzistojnë. Dhe kjo nuk është rast, dhe ky nuk është rast i rrallë, kjo ka ndodhur shumë shpesh me njerëzit, tregojnë nëpër vende të ndryshme, sidomos nëpër fshatra apo nëpër mala apo nëpër lugina, që njerëzit kanë gjua henge, kanë gjua kur kanë pas, ka pas asgjë, ose ju kanë gjujt me gur, kur kanë pas, ka pas asnjë njeri. Pra xhindët ekzistojnë, ne muslimanët e besojmë një gjë të tillë, kështu që ju duhet të vazhdojshit tremeshit, po të lexojshit Kur'an, të falshit namaz, të ta pastrojshit shtëpinë nga kjo zhurmë dhe atmosferë që ishte krijuar. Ka ardhur një mesazh, po e paraqes këtu që inshallah ta kapi edhe faqen. Këto mesazhet e famshme kapet. Shif aty poshtë. Nëse thot para se ti të formohesh në barkun e nonës,
nënës, se kështu ka thënë, para se ti të formohesh në barkun e nënës tënde, Allahu të tregoj gjithë jetën nga lindja deri në vdekjen tënde dhe të pyeti, nëse doje ta jetoje këtë në tokë 77 herë, ndërkohë që ti thoshe po për çdo herë. Kjo tregon se ti e ke parë dhe e ke ditur gjithçka për të cilën ti po jeton. Pra Allah me mbret. Pra Allah me mbret. Se nga i gjenë këto gjëra nuk e di, po nuk ka dyshim që kjo nuk ka të bëj fare me fen islam dhe me besimin tonë. Fare, nuk ekziston një gjë e tillë. Doja të dija ku është ndryshimi dhe dallimi mes hoxh dhe imam. Çdo hoxh mund të jetë imam, po jo çdo imam mund të jetë hoxh. Çdo hoxh mund të jetë imam, po jo çdo imam mund të jetë hoxh, se njeriu mund të bëhet imam vetëm nëse di me lexu Kur'an, nëse di abdesin, nëse di rregullat e namazit. Ndërkohë që s'është hoxh. Ndërkohë që nuk është hoxh. Jo çdo imam është hoxh, por çdo imam mund të jetë hoxh, sa i mund të jetë hoxh, po s'ka marrë emrin për imam. E qartë? Jo çdo hoxh duhet të jetë imam, se mund të mos jetë imam, s'ka marrë emrin. Por jo çdo imam është hoxh. Për këtë arsye feja merret nga hoxhallarët, nga njerëzit e dijes. Jo çdo kush që hyn imam apo është imam, sepse ai mund të jetë me dije minimale që është imam. A është e vërtetë që nëse je shtatzën kur të lind fëmia, nëse është vajzë 1 kurban e nëse djalë 2 kurbana, se për mua me sa di feja nuk bën dallime. Po, me sa di ti, po, kjo është e vërtetë. Po, feja dhe besimi thot diçka tjetër. Për fëmin vajzë bëhet 1 kurban dhe për fëmijën djalë bëhen 2 kurbane. Dhe këtu nuk është puna e dallimit, po këtu është puna e gëzimit. Njerëzit në përgjithësi kur i jep Zoti çuna, gëzohen më shumë. Atëherë fatura është më e madhe. Po kjo nuk do të thotë që zgëzohen kur Zoti i jep vajza, s'ka lidhje. Po ideja kjo është me fjalë. E rëndësishme nuk ka këtu punë dallimi. Nuk ka këtu punë dallimi, po këtu është urtësia e Zotit, urtësia e të madhët Zot. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Walaysa dhakaru kal untha", në surën Ali Imran, faqja e 6. Po ta lexoj surën Ali Imran, në faqen e 6 do të thotë, "Walaysa dhakaru kal untha", nuk është çuni apo djali si vajza. Mashkulli si nuk thot Zoti në Kur'an, "Walir rijali alayhin daraja", e burrat janë një shkallë më të lartë se kanë përgjegjësinë mbi supet e amanetit. Kështu që na fal që po ta themi, po nuk e dim mirë këtë pjesë. Kështu që qetësohu. Isha në një varrim dhe ndalova tek një afër, por më tha që nuk lejohet të hysh brenda se ishe në varrim. A ka ndonjë gjë si e shpjegoni? Larg atyne, se janë shtu shumë. Këta janë besytni, këto gjëra janë besytni, nuk kanë lidhje me fen dhe me besimin. Madje ti besosh këto gjëra cënon fen dhe besimin. Keni thënë që për këdo të presi kurban s'duhet në 10 ditën e Dhulhixhes të shkurtoj qimet apo thonjt. Por nëse kjo ka ndodhur nga harresa dhe kujtohesh më vonë, stresit zero, nuk ka problem. Allahu thot në Kur'an, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana", o Zot mos na shkruaj për mëkat dhe për gjuna nëse gabojmë ose harrojmë. Ti je ke harresa, kështu që stresit zero. Jam martuar në një familje të madhe me vjerrie dhe kunata. Jam përpjekur të jem model në çdo drejtim. Kam menduar më shumë për të gjithë për këta se sa për vete. S'kam gjetur kurrë të njëjtën gjë dhe asgjë gati. Veti bëj të gjitha.
Vjera më vuajti goxha, i shërbeva deri në fund, por asnjëherë nuk ju bë mirë dhe nuk tha asnjëherë për mua një fjalë të mirë derisa vdiq. Tani po vuaj me vjerrin, ai ka vite që nuk ngrihet as për nevojat e veta, po edhe ai njësoj, asnjëherë një fjalë të mirë dhe asnjëherë nuk i bëhet mirë. Vetëm shan bërtet dhe mallkon. Tani frika ime hoxh është mos më gjen gjë tek fëmijët ose ku kam gabuar unë. S'ke gabuar fare, je mashallah, Zoti trurit e Zotit don shnet dhe ymër, e gjithë këtë siklet që ti ke heq me këta krijesat, me këto dy krijesat, do ta kompensoj Allahu tek fëmijët e tu, tek shneti jot, tek burri jot, kështu që Allahu ta shpërbleft. Me të vërtet je shembull, me të vërtet je shembull. Allahu trurit. Familja ime nuk është praktikante në Islam dhe përveç agjërimit që e bën çdo vit sigurisht, a më lejohet mua si vajzë të bëj kurban dhe nëse bëj një dela duhet ta bëj vetëm për veta apo për gjithë familjen? Për familjen, për gjithë familjen. Përderisa familjarët janë me Ramazan, do thotë se janë musliman, do thotë se janë besimtar, kështu që stresi zero dhe je okay. Allahu shpërbleft. Po hap një klinik dentar dhe nuk kam informacion të saktë në lidhje me fazat e hënës. Më thonë disa që nuk duhet hap në kohën kur hëna është duke u mbushur. Desha të konfirmoj nga ty. S'është e vërtet. Nuk është e vërtet. Hape kur të vi mbar edhe mirë. Dhe larg budallëve. Hoxhë nderuar, dua të pyes për diçka që janë të implikuar shumë njerëz. Një person i familjes time ka pyetur në lidhje me lejimin e fitimit nga kriptomonedhat. Po, ne jemi pyet qysh prej kohësh dhe kemi thonë që lejohet. Mirë po, unë dua të sqaroj diçka më shumë. Këta janë futur me nga 1.000 deri në $20.000. Që njofun këta njerëz që i njofun një platformë digjitale që quhet QX. Pra ZUEKS. Quhet e cila ka si kusht bazë që çdo antar që hyn në lojë, pra ndoshta që të hyn në këtë marrëdhënien, duhet fusit paktën edhe 5 të tjerë. Dhe sa më shumë, aq më shumë këtij shtohet fitimi. Nëse nuk fut njerëz ata të nxjerrin nga loja, pra është një lloj skeme piramidale online. Nuk sqarohet më shkruar, por kështu të paktën ato që diun, o vëllezër, kjo është gjë tjetër dhe fetvaja që kemi dhënë ne për kriptovalutat është gjë tjetër. Kriptovalutat nëse përdoren siç përdoren të gjitha monedat e tjera në shkëmbim valutor, që njeriu blen dhe gjen momentin dhe shet dhe ai menaxhon situatën, ose dikujt që merr vesh nga kjo punë thotë vëlla, urdhno, ma menaxho, pra me shitje dhe me blerje kjo është halal dhe e lejuar. Në momentin që futet në lojë Forexi, në momentin që futet në lojë kjo QX-i, në momentin që futet në lojë skemat piramidale ne kemi dhënë fetva prej nuk e di sa kohësh që skemat piramidale në tregti janë haram të ndaluara. Kështu që kjo është gjë tjetër dhe fetvaja jonë është gjë tjetër, e rëndësishme ti mund ta marrësh tani pyetjen time dhe t'ua çosh atyre ti sqarosh. A pranohet abdesi nëse lym trupin me një krem që t'jep ngjyrë të kaftë për një muaj? Edhe kur të pastrohet ajo ngjyrë rrin prapë në trup. Nëse është krem që nuk krijon stres, pra thjesht e thith trupi dhe ndryshon ngjyra e trupit në të kaftë, siç thot personi që ka bërë pyetjen, nuk ka asnjë problemi. Kësaj bëhet analogji me vajin e ullirit. Ne kemi transmetime të sakta që i dërguar Allahu sallallahu alajhi wasallam lyhej me vajin e ullirit. Dhe normalisht që vaji i ullirit krijon një lloj dhe themi strese të lehtë fare mbi flok apo mbi trup që është. Po ta lysh trupin me vaj ullini direkt dhe ta lajsh, ke parasysh si rëshqet vaj, ai uji mbi vaj. Mirë po, feja këtë gjë e ka toleruar. Atëherë që nën kupton, nëse përdorimi çdo lloj kremi përthithet nga trupi, po ndoshta depërtimi i ujit nuk është siç po t'jetë dora fikse pastër,
ka tolerancë. E nëse ky krem krijon stres, që do të thotë, nëse unë e gry, krijohet vendi thatë, atëherë është haram, nuk quhet abdesi, nuk quhet gusli dhe asnjë. E njëjta pyetje vlen për keratinën që përdorin gratë për flokët. Nuk ka asnjë lloj problemi dhe namazi dhe abdesi dhe gusli është i saktë. Jam nënë e 3 fëmijëve, 1 djalë dhe 2 vajza. Fal 5 kohët namaz, kam një problem me burrin, ai los bixhoz dhe jam munduar shumë me largu nga kjo rrugë dhe i kam treguar që kjo është haram. Dhe çfarë sjellej në shtëpi me këto para është haram, nuk më dëgjon, më ofendon. Më ofendon pa ndalur dhe nuk lën fjalë që i nxen goja pa ma thënë. Dhe asnjë lek nuk ma jep. Nëse më jep për barna, e nëse i blej prap më del të lashe se më thot s'ke pas nevojë tjetër, heri blen dhe për fëmijë me zor, jam marrë të ju lut më jep një këshill. Çfarë thot hoxha për këtë lloj situate nëse është e vërtetë? Allahu ta letësoft. Allahu ta letësoft. Nuk di se çfarë të them për këtë lloj situate. Por më kujtohet hadithi i Hindit, gruas e Abu Sufjanit, që tha: "O i dërguari i Allahut, burri im ka dorën shumë të shtrënguar. A më lejohet mua që të marr për veten time dhe për fëmijët e mi çfarë na duhet si e nevojshme?" Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Merr çfarë nevojitet ty dhe fëmijëve të tu." Pra nëse ti s'ke rrugë tjetër, s'ke zgjidhje tjetër, atëherë merr çfarë mundesh me marr dhe nuk ke gjuna. Gjunahet i mban ai. Po Habib? Me Euexin, Exuexin. Po. Habib, pra të jemi me mendimin tim. Pra kemi një vëlla këtu që kemi këtu afër, i cili është më i specializuar në këtë fushë dhe thot atë që ne kemi thënë qysh në fillim, që këto platforma janë thuajse bixhoz. Madje Equexi që lexuam në pyetjen pak më herë që ka e pastër fare. Ndërsa Forexi është ngjashme me të, po edhe ajo të njëjtën skem ka, domethënë etj. Pa ka brenda xehaletin, xehale pra ka pasigurinë, ka edhe këtë tjetër që ngjason me atë që është lidhja me fatin, po të qelloj etj. Kështu që është haram. Dhe ndoshta prej fetvave të para që kam dhënë, çish kur ka marrë Shqipëni e majmen, ka qenë një vëlla ose nga Lushti ose nga Fieri, ka pyet ke lokali që ka qenë atje. Edhe thash o vëlla, unë nuk e kuptoj këtë pjesë, më solli një libër për Forexin në gjuhën angleze, pra bëhet fjalë 2002-2003. Edhe ma ka përkthy pothuajse të gjithë librin, edhe unë me ato dije që kisha, domethënë, dhash fetvan që nuk lejohet. Me atë vllajën takuose vjet ose par vjet në Haxh, ai ka shkuar në Amerikë tani, edhe falenderon shumë që ja kam dhënë atë fetva se i ka ndryshuar jeta. Sepse tha unë tha vetëm lejsha pare, duke menduar se e di shumë mirë se si funksionon, etj. Tani elhamdulillah ka dhënë Zoti jetë lumtur. Kështu që elhamdulillah jemi pranë të njëjtin mendim, Allahu të shpërblet vëlla. Desha të pyes nëse kur bën për Bajram është detyruar të mbahet një pjesë për vete dhe një pjesë për familja dhe një pjesë për të varur, apo mund ta shpërndash të gjithën nëse nuk do ta konsumosh të mish. Lejohet ta japësh të gjithën, nuk ka asnjë lloj problemi. Sa herë që gjyshja zihet me mua, më thot, do t'ja lej amanet Allahut që të dal fantazën. Kjo quhet gjyshja vampire.
Ose vrit meni se nuk del do të fantazëm, ja. O thjesht do me trem ty. Dhe që mos e vrit menjen, stresit zero. Edhe ti qesh me të madhe, thuj unë do të bëj halë. Thuj gjyshë se kur të ndalësh ti fantazmë do të bëj halë. Thonë që kur merë bukë me vetën në punë dhe ta kthesh prapë mbrapsht në shtëpi, nuk bën të hajnë atë bukë beqarët e familjes. Këtë gjë unë nuk e besoj, po si t'ja bëjmë, se bëjmë shumë debat me gruan. Thuj grus, pyeta hoxhën, i çova mesazh, e lexoj mesazhin dhe tha hoxha, thuj grus, mos u bëj merak se nuk ka si lidhje, fare, stresit zero. Nga i kanë gjetë mërë burë, dhe nga i gjenu, nga i kanë gjetë mërë për Zotin. Vallaj, këto është për t'i regjistru për Zotin, për të boj libër, vallaj, për Zotin. Inshallah e shkomenja në njonit, ta boj libër këtë muhabet. Besytni, me A, me B, me C, si mas fjallorit. Kur kombesojmë ditë të agjërimit, nëse për arsye jo shumë të mëdha mund të aprishim agjërimin, a ka të njëjtin gjykim si prishja e ditës Ramazanit? Jo. Thjesht e ke prishë dhe kaq, nuk është si prishja e ditës agjërimit Ramazanit. Pse? Sepse dita e Ramazanit ka dhe shenjtërinë e kohës, kurse kjo nuk e ka, për këtë arsye e zëvendëson thjesht dhe s'ka asgjë. Thonë që nuk iket për qoka për vdekje kur është ditë e hënë. Nuk e di se nga ka ardhur kjo gjë, pa është edhe kjo larg budallëve? Po, fiks. Kjo është fiks fare, larg budallëve. A na pranohet kurbani nëse parat i dërgojmë në xhami dhe e bëjmë niyet për kurban, pra nuk e prejmë kafshën dhe të ndalim për familje dhe ta shpërndajmë personalisht. Nëse xhamia ka hap një, le të themi, seksion që i merr parët e kurbaneve dhe i bën kurbane dhe i shpërndan siç e shohin ato të arsyeshme, siç bëjmë ne vit për vit, okay, je në rregull, okay, je shumë mirë. Ama nëse ti thuni lekë arka xhamis, edhe kur shkon ai zotnia që merr arkën e xhamis, thotë o 150.000 lekë për shkak se ishte këtë vit, ose 150 euro, ku dëgjon sa mund të jetë shifra e kurbanit. Edhe merr i çon ke dritat, i çon ke uji, i çon ke parfumi xhamis, i çon ke tapeti, në këtë rast ata janë në rregull, ata janë në kokër të rregullit, janë mirë fare, ndërsa ti ke Zoti je mëkatar dhe gjunaqar sepse nuk ke bërë kurban. Nuk ke bërë kurban, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush nuk bën kurban, mos t'i afrohet faltores tonë. Pra kush nuk bën kurban duke pas mundësi, mos t'i afrohet faltores tonë. Mbrëm, pash një ëndër, një gru më thojke, pra një grua i thoshte, boj thojt se nuk ta prishin abdesin. Alhamdulillah, ja, kjo është menja një femre, alhamdulillah. Shlej gjumë, të pas menin ke thojt, a prishet abdesin me i bo thojt, apo edhe i del në ndër njona, dhe i ka thonë fetva, i ka thonë, jo, nuk ta prish abdesin. Se, thot, pyetja, se ëndra po më duket si një shenjë. Po, ëndra është një shenjë që kjo nuk është e vërtetë, sakt. Se ka ca ëndra që komentohen me të kundërtën, ka disa ëndra që komentohen me të kundërtën. Ti e pas ke ëndrën me të kundërt. Kështu që përderisa në ëndrët ka dalë që s'prishet abdesi po bën e thojt, e kundërta është e vërtetë, prishet abdesi nëse bën thojt. Në është bërë një pyetje, a heq do të Zoti veten e tij nga ekzistenca? Kjo pa më vështirëson pak mendjen dhe trurin tim. Thënë pyetje budallaqe, ose pyetje idiote. Pyetje që nuk ekzistojnë, që nuk funksionojnë. Kështu që këto lloj gjërash njeriu duhet i hedhë mas shpinës dhe mos të mendojë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nëse i vin dyshime dikujt në besim, thot,
Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu është Zoti im, Allahu nuk i bëj ortak, nuk i njoh atij shok, nuk i bëj atij rival. Ta përsërisi këtë disa herë edhe mjafton. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, la ilaha illallah, edhe kaq mjafton. Edhe mos u merr me budallaqet. Budallaqet pyetje kanë për qëllim. Dikur para ca vitesh morëm një nus tek një person për familje. Nuk e mbaj mend a na përmirësoi apo na përkeqësoi, po ka kaluar goxha kohë dhe tani u kujtova që e kemi akoma. Atëherë bëhet një tretësir ku i led ujë, hidhet krip, hidhet edhe uthull dhe i lexohet Kur'an dhe pastaj futet nuska aty brenda dhe hapet aty brenda. Nëse ka shkrim, e prishim shkrimin aty, nëse ka diçka tjetër e lejmë aty në ujë për disa orë, pastaj ujin e derdhim ku të dush me bismillah nëse e hudh diku jashtë apo diku. Nëse e hudh në banjë normalisht bë bismillah para se më fut në banjë, dhe atë gjën lëre të thahet dhe pastaj ndezi zjarr edhe e djeg edhe e ke pushkatuar magjin apo nuskën apo çdo që të jetë. Mund të jetë edhe me ajet e Kuranit, po ne po themi më e keqja sikur të kishte diçka tjetër. Kam dy pyetje, punojmë bashkë me një vëlla nga Durrësi dhe kena një debat që nuk mund ta zgjidhim vetë, prandaj po të pyesim ty. Ai thotë nuk mund të hash në një restorant ku ka mish viçi dhe mish derri. Dhe po më thotë mund të hash diku tjetër ku nuk ka mish derri. Po në vendin ku ne jetojmë këtu në Gjermani ka shumë pak restorante që nuk kanë mish derri. Unë i them, nuk ka lidhje, edhe nëse ka aty mish derri, ne mund të ham mishin halal, pra mishin e viçit dhe jo mishin e derrit. Ka drejt shoku, jot nëse skuqen apo piqen në të njëjtën zgar apo në të njëjtën enë. E nëse ka dy zgara të ndara, veç e veç, apo enë në vete, lejohet. Dhe pyetja e dytë, ne të dy punojmë në një restorant ku ka mish derri dhe alkol. Dhe tani po pyesim, parë di kemi haram apo jo? Inshallah po Zoti. Ju e keni për obligim që të gjeni një punë që s'ka problematika, dhe në momentin më të parë që e gjeni punën pa probleme, duhet ta leni këtë punë dhe të shkoni tek puna që është halal. Nuk ka dyshim se të punosh me mishin e derrit dhe me alkolin është haram. Zekatin nuk arrita do të jap për Bajram. A lejohet ta jap në këtë Bajram? Ka diçka që nuk shkon kjo pyetje. Nuk arrita ta jap në Bajram. Zekati nuk jepet në Bajram. Zekati e ka nëse parat e mbledhura arrin një kuotë caktuar dhe kjo kuotë rrin një vit. Atëherë obligohesh me dhënë zekatin. Mund të jetë për Bajram, mund të jetë para Bajramit, mund të jetë mes Bajramit, mund të jetë anash Bajramit, mund të jetë majtas Bajramit, mund të jetë djathtas Bajramit, mund të jetë lart Bajramit ose poshtë Bajramit. S'ka lidhje me Bajramin ky muhabet. Për shembull, unë i bëra 9.000 euro me datën 10 shtator. Dhe kjo shumë nuk u prish deri me datën 1 shtator të vitit ardhshëm. Obligohet me dhënë zekatin, s'ka lidhje me Bajramin. O Ramazan, nuk ka lidhje me Bajramin fare. Po, abi. Po, mund të jetë pyetja për zekatin e fitrit. Po. Nuk e ka dhënë zekatin e fitrit, sadakan e fitrit, nuk e ka dhënë për Bajram. Ata jep Bajramin tjetër? Jo, nuk jepet, ka mbaru. Ai edhe po t'jepet mas namazit quhet sadaka, jo më Bajramin tjetër. Kështu që Allahu ta lehtësoft. Unë jam e vetmja që punoj dhe mësova sot se kur bëhet kurban e paguajnë gjithë nga një pjesë. S'ka lidhje, nuk e di nga i gjen këto gjërat. Kurban bën kryetari i familjes për gjithë antarët.
Mund t'japi dhe dikush nga antarët e familjes, mund t'japi. Mund t'a boj dikush nga antarët e familjes për gjithë familjen, mund t'a boj, stresi zero. Kam një problem me të dashurin tim, është shumë xheloz, vetëm me ruan, nuk ka besim tek unë, por nuk është se e shpreh, por e shoh që gjestet e tij, dhe unë kam 2 vite me këtë dhe shumë i mirë, por më jep shumë stres dhe ankth me këto gjestet e tij të xhelozisë, dhe të mosbesimit ndaj meje. Mirë është që këto gjërat sqarohen, sa jeni në kohë, sa nuk keni shku në martesë, ndasëm, sa si një bo me fëmijë. Është mirë që këto gjëra mos t'ia thush hoxhës, t'ia thush burrit, këtij çunit me cilin ti je e fejuar. Shajte këtu, mu nuk pëlqen kjo gjëja. 1, 2, 3, 4, 5. Nëse ti nuk ke besim tek unë, atëherë më mirë japim fund këtij muhabeti edhe gjithë secili të shofi jetën e vet edhe nuk dihet çka bo Zoti kismet për secilin. Kështu që jo hoxhës, unë me zotnin në fjalë dhe ndaj muhabetet. A është haram që të lexojmë Toran dhe Biblën për më mësuar dhe për asaj besimin? Ne duhet të mësojmë fen dhe besimin nga Kurani, nga Suneti i pejgamberit alayhis salam. Masi ta kemi marrë, masi të jemi ngopur, masi mos të kemi asnjë pyetje më dhe jemi, si më thon, imunizuar, dhe na duhet ta mësojmë për ditë si të komunikojmë, për ditë si të debatojmë, për ditë si të ngrejmë një muhabet me dikë që është nga fetë dhe besimet e tjera, lejohet. Por njeriu po nuk qenë te i ngopur me dijet islame për veten e tij, nuk lejohet, sepse fillojnë pastaj dhe përzihen kabllot dhe gjonat, dhe pastaj vetëm të jap një shembull. Thot në rregullat e transmetimit hadithit. Thot, nëse sahabiu, shoku i profetit alayhis salam, flet për një çështje që ka të bëjë me gajbin, të fshehtën, konsiderohet sikur me e pasmarrë nga pejgamberi alayhis salam. Pse? Sepse thot, nuk ka mundësi sahabiu, shoku i profetit, të flasi për çështje që kanë të bëjnë me botën gajbit, metafizike, botën e fshehtë, pa pas një informacion nga pejgamberi alayhis salam, sepse nuk është puna prishet abdesi apo s'prishet abdesi. Është puna gajb. Kanë thënë përveç se, gjoj sa e bukur, përveç se nëse ky sahabi është vërtetuar nga biografia e jetës tij se ka pas lexuar librat e mëhershme. Për shembull, Abdullah ibn Mesudi tha diçka që ka të bëjë me jetën e varrit, tha diçka që ka të bëjë me Zotin apo me melajket, me botë tjetër. I merret argument i padiskutueshëm. Pse? Sepse Abdullah ibn Mesudi se kalon ndonjëherë Medinën dhe jeta e tij ka qenë vetëm në Medinë, s'ka lexuar asgjë dhe asnjë lloj gjëje që vërteton se ai të ketë lexuar apo mësuar. Abdullah ibn Amr ibn al-As, kur ka shkuar në Egjipt, ka lexuar librat e tyre. Çfarë thon dietarët? Këtij personi, këtij sahabiu, nëse flet për ghaibijate, nuk i merret fjala. Jo kur flet ka thon pejgamberi sa, kur thot ka thon pejgamberi sa, mbaroi historia. Por nëse ky sahabi thot në botën e engjëjve ndodh kështu, si merret për bazë? Po mirë, ky njeri për shembull, a nuk e din kë gjithë ideja është me rujt në maksimum. Gjithë ideja është me rujt në maksimum. Pra këtë e solla si shembull. Kam dëgjuar që kur ke një biznes ose punë tëndën të përgjithshme, thonë që nuk lejohet që të punosh ditën e Kurban Bayramit. A është vërtet kjo gjë? Jo, s'është e vërtet. Përkundër atë ditë mund të bësh pazar më shumë se gjithë ditët e tjera. Për shembull, ti ke pastiqeri, ke ëmbëltore, ke bar kafe, atë ditë njerëzit falen Bayramin me gjithë, me hëngër akullore, me hëngër baklava, me hëngër redhani, me hëngër kadaif. Kështu që mos e vrit mendjen, je okay. Bëj tregti edhe për Bayram. A mund të falësh pa tapet, pra atë sexhadën që falen përgjithësi muslimanët, lejohet më u fal mbi pllaka, mbi terrasa, në tokë, në mal, në fush, në anije, në avion, ku do lejohet më u fal, kështu që mos e vrit mendjen, nuk duhet, se ka njerëz thotë, nga që shohin muslimanë që vazhdimisht shtrojnë diçka, mos është edhe patjetër, ja s'është patjetër. A shkohet në varreza ditën e Arafatit, apo të shkojmë një ditë përpara?
S'ka argument. Njeriu mund shkoj se mund të qelloj ditë pushimi apo dëgjon etj. Okej, nuk ka problem. Po që ta besoj sa është mirë dhe sevap, nuk ka argument. O gjendërua, mund të bësh një video të na shpjegosh se cili është dallimi mes umrës dhe haxhit. Ka shumë dallim. Umra mund bëhet në çdo kohë të vitit. Haxhi bëhet vetëm në një kohë fikse. Umra ka 4 veprime. Haxhi ka 5 ditë veprime. Kështu që kanë dallim shumë nga njëra tjetra. Kanë të ngjashme, po kanë dallim. Nëse e prishim agjërimin e ditëve të Dhulhixhes, a duhet ta kompensojmë atë ditë? Jo. Agjërimi në këto ditë është sunet, kështu që s'ka asnjë lloj problemi. Më ka ndruar jetë djali dhe nëse i bëjmë të tretat dhe nëse i bëjmë të tretat dhe shtatat, dikush po më thotë që me prej një pul, dikush tjetër thotë diçka tjetër. Çfarë të bëjmë për tretat dhe për shtatat? Asgjë fare. Boni dua, boni lutje, Allahu në shëroft qoftë i xhenetit, dhe nuk bëhet asgjë nga këto gjërat. Pra nuk është kusht patjetër, as nuk është e thënë, as nuk është e shkruar askund që në të treta apo në të shtata shkruhet diçka apo bëhet diçka. Para disa ditëve kam gjetur në rrobat mia një pet kuq të lidhur me nyje, desha të dija, mund të jetë kjo magji, po si kjo magji s'ka magji. Po si kjo gjëja magji nuk ka magji. Kjo është magjia, kjo është fiks magjia. Çfarë duhet më bëj? Duhet më marr një tretësir, tham, me ujë të kënduar, e përzier me uthull dhe me krip, hidhet kjo gjëja që ke gjetë i peni i kuq aty mrena dhe zgjidhet aty mrena. Po nëse është e qepur në rrobë, bashkë me rrobën, futet aty mrena dhe zgjidhet aty mrena. Nëse nuk është e mundur, kputet, apritet, e rëndësishme dhe lihet aty. Dhe pastaj e marrim, e djegim. Edhe Allahu e lehtësoft. A mund të agjëroj ditën e Arafatit edhe pse nuk e kam mbyllur akoma borxhin e Ramazanit? Absolutisht që po, ka asnjë lloj problemi fetarisht. Pra njeriu mund të agjëroj ditët e Dhulhixhes edhe pse s'ka plotësuar Ramazanin. Mund të agjëroj ditën e Arafatit edhe pse s'ka plotësuar Ramazanin. Ne kemi thonë që më e mira është që ditët e Ramazanit të kompensohen kur në 10 ditën e Dhulhixhes, sepse janë ditët më të mira të Allahut. Janë ditët më të mira të Allahut, është mirë që ky adhurim i agjërimit bëhet në ditët më të mira të Zotit, pasi s'ka ditë më të mira ke Zoti se sa ky 10 ditësh, për këtë arsye kanë thënë dietarët, pëlqehet dhe preferohet që të bëhen ditët e Ramazanit në 10 ditën e Dhulhixhes. Vajza ime e madhe xhelozon shumë për të djalin. Pra vajza modo xhelozon për djalin. Për këtë arsye thot, ajo flen në një krevat me ne. Mirë po familja e burrit më thuan, pra më thonë, që të mos flej në mes sepse e kap në një smundje që në kohën që flen në mes nesh dhe s'ka i lash që e shëron. Unë dhe burri praktikojnë fenë dhe nuk besojmë këto gjëra. E vërtetë është, nuk besohet në këto gjëra. Pralla, a mund të ketë në një domethënie nga ana mjekësore, pasi fëmia rrin mes dhe shkarkimi i frymës nga ana e dy prindërve deri të ketë fëmia, kjo është çështje tjetër. Po si besytni s'ka lidhje. Si besytni s'ka lidhje. Nga ana mjekësore, shkencore duhet më pyet ata që janë të fushës, pra nuk është fusha ime. Megjithatë unë do të këshilloja prindrit që në raste të tilla të gjejnë një zgjidhje tjetër për të kuruar këtë xhelozinë tek fëmijët, të lexojnë rreth kësaj teme, të ofrojnë gjëra që ta largojnë këtë xhelozinë që ka fëmia ndaj fëmisë. Një praktik, thot, këtu tek ne, që e bënte njëri nga kasapët me kurbanët, që do të thot, a i priste me njët kurbani dhe pastaj i shiste për kurban, dhe ata që e blenin e quanin këtë si kurban. Jo, kjo nuk quhet. Vallai kjo nuk quhet o vlezën, për Zotin. Kurbani është me përcaktim.
Pra është ndryshe kur ne 10 veta i kemi dhënë lekët për 10 kurbane këtij kasapit dhe ky i bën kurbanet tona, s'ka problem, dhe po si boni me emër, s'ka problem. 10 kurbane, ky i bën 10 kurbanet. Një, bismillah, Allahu Ekber, bismillah, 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 bismillah. E kryu detyrën. Megjithse më e mirë është që për çdo kurban menoj, po edhe po ashtu nuk ka problem, ka tolerancë, nuk ka problem. Ama që kasapi vjen dhe i bën kurbanet, edhe hajde vëllezër merrni kurbane, kjo nuk quhet fetarisht. Kjo nuk quhet fetarisht. Kështu që ka dy gjona këtu. E para, ky robi, ky personi duhet pendohet tek Allahu, edhe se ka ditë ndoshta, ka menu se kështu vlen, por nuk funksionon. Pra unë kasap, thotë, blej 500 dele. Edhe i pres, edhe vëllezërit vinë, jo, nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu. Duhet njet për çdo kurban. Duhet njet për çdo kurban dhe Allahu e din më së miri. Ata shkrim të pyetjet prap. Astaghfirullah. Kemi bërë djalin sunet kur ka qenë 5 muaj i vogël, por e kemi bërë shpejt e shpejt. Na ka thënë mjeku e nuk kemi pas mundësi me bë aminin. Pa e kanë bë sunet pa bë aminin. Nëse vrit mendjen, hiç fare. Nuk ka nevojë sunetliku për amin. Funksionon pa amin. Stresi zero. Në disa vende kanë traditë që njerëzit e vdekur t'i djegin jo t'i varrosin. Po mirë, këta që të digjen e përjetojnë natën e varrit, absolutisht që po. O vëllezër dhe motra, është quajtur nata e varrit, ose jeta e varrit, ose bota e varrit, se në përgjithësi shumica e njerëzve varrosen. Pra feja ka funksionu për normalitetin. Djegja e njeriut nuk është normale, po megjithatë kjo nuk do të thotë se nuk ekziston bota e varrit dhe jeta e varrit. Argumenti, personi i cili tha fëmijëve të vet, duke dhënë shpirt, i mlodhi çuna dhe ju tha, çfarë baba kam qenë për ju? Thanë ata, baba më i mirë. Atëherë apo ju lej një amanet. Sa të vdes ma diqni trupin, gjysmën e pluhurit të hirit ma hidhni në det dhe gjysmën ma hidhni në erë. E keni parasysh, a dini që sa e bon fëmijët, këtë gjë Zoti e ringjallin. I tha robi im, pse e bën këtë punë? Pra ekziston dhe funksionon jeta e varrit. Po ato që han peshku për shembull, ose tretet komplet. S'ka lidhje, jeta e varrit është jetë e cila ka prioritet dhe përparësi shpirtin dhe jo trupin. Pra funksionon edhe po mos të ekzistoj trupi fare. A është haram ditën e Bajramit me hongër drek në restoran? Jo, më vëlla, pse është haram? S'ka lidhje fare, hiç. Ku ta ndjesh më mirë? Megjithëse më mirë është një të haj nga kurbani ti, nga mishi i kurbanit, po nëse nuk janë kushtet dhe mundësit, stresi zero. Nëse ne jemi me perioda dhe nuk mund ta gjërojmë ditën e Arafatit, çfarë mund të bëjmë diçka tjetër përveç saj? Asgjë. Dhikr, dua, lexim Kur'an, etj, bëni shumë gjëra të tjera, po thjesht nuk agjëroni. Zoti e din situatën tuaj. Një i afërm i imi është njohur me një vajzë nga Tunizia. Përveç nikaut ato të bëjnë dhe një fejesë të vogël në shtëpi. Mirë, po familja e djalit do që ta bëjë këtë fejesë sipas traditave tona, me muzikë e tjerë. Ndërsa djali nuk pranon një gjë të tillë, as vajza gjithashtu. Çfarë thot feja për këtë lloj situate? Në këtë lloj situatash veprohet siç thot çifti, kur ata janë në rregull, siç është pyetja në fjalë. Ai thot, çifti, nuk duam ta nisim jetën tonë me harame. Fejesa dhe dasma është guri i parë që hidhet në jetën bashkëtorë. Ata të dy, mashallah, nuk duan që këtë gur të parë ta hudhin me haram.
duan ta nisin me halal. Kështu që prindërit t'i friksohen Zotit e të bëjnë çfarë duan fëmijët, jo çfarë duan ata. Sidomos në këtë lloj rasti që ata kërkojnë halallikun dhe atë që është pa shkel urdhnat e Zotit. Si jemi me kohën? Para një muaj më ka vdek babai në xhami duke falur namazin e yacis. Normalisht që kjo neve na ka prekur shumë, se domethënë na ka ndruar jetë babai, por edhe na kënaq pak shpirtin kjo gjë që ai ka vdekur duke fal namaz. Elhamdulillah, ku ka mirësi më të madhe sa kjo. Normalisht që kur ik prindi, ik një pjesë e shpirtit nga njeriu, por kur ik prindi në namaz, kjo është që njeriu duhet të kënaqet dhe duhet të gëzohet dhe duhet të jetë falendërues ndaj Allahut. Elhamdulillah, çdo thotë kjo, subhanallah. Ku ka më mirë se me myll jetën njeriu në namaz. Vallahi bilaj, kjo është dëshira e çdo muslimanit vërtet, që Zoti t'ia mori shpirtin duke fal namaz. Këti ja ka dhënë Allahu këtë bekim, elhamdulillah, ja ka dhënë Zoti këtë mirësi. Kështu që elhamdulillah, Zoti e pas mëshiru, Zoti e pas të fal. Nëse një grua e martuar nuk ka unaz në gisht, sepse unë ka një muaj që e kam hek për shkak se më njëjtur duart dhe më vinte e vogël, por të gjithë më kanë thënë se nuk e lejon feja ta hekësh unazën. Larg atyne. S'ka lidhje me apo t'i kputet gishti se se lejon feja. S'ka gjë nga feja e Zotit tjetër kjo punë fare, s'ka lidhje. Nuk është thënë askund kjo punë e para, dhe e dyta, edhe sikur t'ishte prej fesë që s'bën me u heq unaza dasmes apo e fejesës, edhe sikur t'ishte, në momentin që dëmton shnetin, hiqet. Hoxhi nderuar thotë kam dorën në allçi, a mund të marr abdes duke larë 3 herë vetëm gishtrit sepse bryli nuk mund ta laj. Unë i këshilloj të vëllezërit e motra që i sprovon Zoti me këtë punë e allçiut sa më larg ujit dhe mos bëhen me vezvese. Pse? Sepse ajo po të lahet, po të laget, krijon një lloj myku dhe ka pas njerëz që ju ka kalb mishi. Që s'ka nevojë, Zoti s'ta ka ngarkuar gjë të tillë. Për shembull, e ke allçiu nga këtu deri këtu për shembull. S'ka nevojë me lag këtë pjesë me afut, s'ka nevojë. Këtë pjesë, llogarit e 2-3 gisht më poshtë laje këtë pjesën, këtë pjesën mos afro fare ujin. Sepse kjo mund të çojë në probleme, kështu që nuk e ngarkon Allahu njeriu te mundësive që ka njeriu. Shumica e mëdhëbeve që thonë në tilla raste fërkohet allçiu sipër. Ka mendim që thotë s'ka nevojë fare, se ka e rëndësishme. Pra, kujdes me këtë pjesë sepse mund të çojë në dëmtim më të rënd. Dhe unë di një rast që më ka thonë një vëlla vet, nga që ishte maraklike kjo pjesë e lajte deri afër ku dëgjon etj, edhe kishte filluar mishi me ju kalb nga mrena. Ajo është delikate shumë, do të nga që smera ajër, kështu është problematike. Po edhe i çik ta lagësh, edhe për rastin e guslit. Pra është mirë që të sigurohet mirë ajo pjesa, në mënyrë që mos depërtoj gjë aty sepse mund të sjellë shqetësime dhe probleme. A na këshillon feja të ikim në malin e Arafatit, pra në mëngjes herët atë ditë? Pra kjo pyetje më së duhet ka ardhur nga një person që ka qenë ato ditë në haxh? Jo. Mjafton të rish në çadër aty ku jeti në Arafat dhe pranohet duaja edhe lutja, nuk ka asnjë lloj problemi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë waqaftu hahuna wal arafatu kulluha mawqif, un po rri këtu se këtu, si më thënë, mëra veni me nejt, pra nuk është se po rri se ka diçka të veçantë, un qëndrova këtu, po Arafati është gjithë njësoj. Po Arafati është gjithë, pra vend qëndrim, pra ka të njëjtën vlerë. Kam 15 vite nuse në këtë shtëpi e vjera çdo darkë Bajramit më thotë mos laj rroba se është gjunaf. Mos fshi se është gjunaf. Jo, nuk janë vërteta. Përkundër atë natë pastrohet shtëpia, rregullohet, e parfumoset, e lahet e çdo gjë. S'ka asnjë lidhje me fen e Zotit. Thuaj vjerës pyeta Hoxhën dhe kështu tha Hoxha. Dëgjoj disa pleq që thonë që kur theret kurbani të hapet një grop që të bjerë i gjaku atje
dhe çdo gjë tjetër e kurbanit duhet të lidhet në të. Gjithashtu thonë që duhet I lidhen syt. Nëse kjo bëhet për efekt pastërtie dhe higjiene, për shembull, hapin një grop diku, edhe e therin aty që gjaku të bin grop, edhe për shembull pjesët që nuk konsumohen, I hedhin tek ajo gropa që mos krijohet erë e keqe, nuk ka problem fetarisht. Ama të besohet se duhet hap grop që gjaku të biri ke gropa, se mos bën me shkel njerëzit, apo ai muhabeti TikTokut, gjakun e kurbanit nuk e pin tokë, arrim muhabet e kështu, të pastaj kalojnë në besytni gjëra që feja e Zotit nuk I pranon dhe nuk I njeh. Po për lidhjen e syve s'kan në fen tonë një argument që lidhen syt e kurbanit. Askund nuk e gjen të shkruar këtë gjë që I lidhen syt kurbanit, s'ekziston. A është e detyruar falja e namazit Bajramit për gratë njësoj si për burrat, varet se çfarë medhhebi ndjek njeriu. Tek ata që thonë se është farz kifaje, edhe për gratë është farz kifaje. Tek ata që thonë është vajib, edhe për gratë është vajib. E sakta është që është vajib për gjithë, detyrë. Pejgamberi Ummu Atije ka thënë, na ka urdhëruar pejgamberi që t'i nxjerrim gjithë ditën e Bajramit, gjitha gratë, edhe ato që janë më të përmuajshmet. Dikush tha, pejgamberi I Zotit, ndoshta ndonjëra prej nesh nuk e ka manton atë pardesyn që vishet mbi rrobat normale që man femra në shtëpi, I hedhet diçka sipër. Tha pejgamberi le të marri prej komshijes së saj, ose komshia I le t'ja bëj dhurat sa për të falë Bajramin. Kështu që edhe gratë dalin për Bajram, njësoj si burrat. Një afër im ka një biznes të vogël me cilin ka krijuar dhe kontakt dhe ka marrë punë për sipër, 2 hotele. Merret me mirëmbajtjen. Në momentin që ky zotëria mori hotelin e parë dhe filloi punën, çdo gjë shkoi mirë. Shefi I kënaqur me punën e tij ofron dhe një hotel tjetër. I afërmi im I thot vllajt vet, a dëshon të punosh tek hoteli tjetër? Dhe fitimin e ndajmë 50-50, 50-50. Pra tek hoteli I dytë, ti nuk ke punë I thot me hotelin e parë, se tek hoteli I parë punoj unë me grunë dhe me fëmijët e mi. Pas disa muajsh, vllai I dytë që ka marrë hotelin e dytë në menaxhim I thot, po më han hakun, sepse nuk po e ndan dhe fitimin e hotelit parë me mua, ashtu siç unë ndaj fitimet e hotelit ku punoj me ty. Ky vllai tjetër ja fut kot. Në vend për qenë falëndërues ndaj vllait që I gjeti punë, I hapi punë, edhe I tha unë po të fus këtu, po të ta ndajmë bashkë 50-50. Ky tani I thot, jo vetëm që ashtu, po. Kështu që hajrisha, kur futet paraja prishen shumë gjona, kur futet leku prishen shumë gjona. Për këtë arsye ka thonë ai moçmi el fulus tughayyiru nufus. Paraja ndryshon edhe karakterin e njeriu, pra me kuptimin është sprovë e madhe. Për këtë arsye njeriu njihet ku në udhtim, ku ke paraja, kur ka pushtet dhe I jepet mundësia për të marrë hak, ose kur jepet fuqia apo kur ka mundësi me shpreh atë hidhërimin e tij. Kështu që në këtë rast nuk I ka asnjë hak, përderisa ka pranuar në fillim që të punojë ke ky hotel 50-50, ky mund të ketë edhe 10 hotele të tjera, çfarë do të ndaj fitimin me këtë? Pra kjo është marrëzi. Nëse është kështu siç më është bërë pyetja. Kur kam marrë gusl, kam marrë farzin e guslit. Kur jam pastruar tek pjesa e organeve, një herë kam lar, pastaj duart dhe pastaj kam bërë niyetin për gusl. Dhe nuk e kam ditur që organet duhet I lajm gjatë guslit. Dhe kam menduar se mos prishet gusli. Edhe një herë. Kur kam marrë gusl, pra kur ka la trupin, kam marrë farzin e guslit. Po farzi I guslit, çfarë do të thotë? Goj, hund dhe gjithë trupin. Futet aureti këtu, futet aureti. Nëse. Po kur jam pastruar tek pjesa e organeve, një herë I kam lar, pastaj duart dhe pastaj kam bërë niyetin për gusl. Po nuk kam ditur që edhe organet duhet I lajm gjatë guslit. Kam menduar se prishet gusli, kam agjuar dhe kam falur, kam qenë shumë I udhëzuar dhe vazhdoj të jem, por nuk e di, a më pranuar agjërimi dhe namazi me këtë lloj gusli. Agjërimi herë s'ka lidhje. Stresit zero, iku. Tani për sa I përket namazit.
ky me sa duket me çka kuptojmë, çka ka bë, kur ka marrë gusl, ka lajë hera uretin, pastaj ka bërë farzin e guslit, pra gojë, hund edhe gjithë trupin. Në rregull je, s'ka asnjë problemi. Po ky merakun e ka, domethënë se masi ka la uretin, ka bën njetin e guslit dhe s'ka la uretin. Jo, faktikisht kur ka bën guslin, uji ka rënë edhe në uret, kështu që je në rregull, stresi zero. Do të pyesja, nëse nuk bëjmë kurban nesër, po i blej disa ushqime dhe ja çoj dikujt për sevap. Pra po fjalë për Bajram, thot nuk po blej kurban, po blej ushqimet ja çoj dikujt për sevap. Nuk e zëvendëson ky veprim atë veprim. Pra nëse dikush për shembull kurbanin sa bën, për shembull të themi 200 euro. Dikush boni 2000 euro ushqime dhe ja shpërndau 10 varfërve nga 200. A i vlen kjo për kurban? Nuk i vlen për kurban. Nuk i vlen për kurban. Nuk i vlen, s'quhet. A ke sevap? Ke sevap se ke nda ushqim, po jo se ke bërë kurban. A është mirësi me u ly fëmia në ballë me gjakun e kurbanit, se po më thonë se duhet më u ly. O Zoti i madh, o Zot, nga e kanë gjetë më vëlla këtë punë. Alhamdulillah. Nuk ka argument për këtë punë dhe larg besytnive. Kam lexuar se kur therish kurban nuk duhet ta agjërosh derisa të falet namazi. Kam lexuar se kur therish kurban duhet ta agjërosh derisa të falet namazi. Jo ta agjërosh, agjërim. Po nuk hahet dhe nuk pihet derisa të bëhet kurbani. Po jo si agjërim. Jo me njet agjërimi. Por prej sunetit është që kur jemi në fitr Bajram, pra Bajrami i Ramazanit, është mirë që kur dalim nga shtëpia të hajmë diçka, që ta thym atë agjërimin që kemi bën një muaj. Kurse në rastin e kurban Bajramit, është mirë që atë ditë mos të hajmë asgjë, është mirë. Po nëse han, s'ka asnjë problemi. Po është sevap, është sunet, është më mirë. Derisa të bëhet kurbani, pra nuk është agjërim, se quhet agjërim 2 orë. Nëse thu agjërim me kuptimin gjuhësor, okay, po. Jo agjërim me kuptimin e agjërimit. E kam prej një kurban, elhamdulillah, më kanë pru të prem në shtëpi. Unë jam në Itali dhe e kam nda në për 3 qeska, në për 3 shtëpi. Si me e bon jetë, në 3 bëra sepse jam gurbet, s'kam ku me nda. Hajë gjithin vetë që urnika. Bismillah, po s'patë ku me nda, më shoj, bismillah. Thirë njerëzit për dreka ditë dhe hajnë gjithë bashkë. Desha me të bëj një pyetje rreth kurbanit, a duhet që t'i falim 2 rekat ne që presim kurban, sepse hoxha kështu na thot. Po mirë, po kasapi justit e hoxhës që do të bëj 500 kurbane. I bie me fal nga 2 rekata, i vjen me dal ka arratares. Jo, nuk ka 2 kurbane, jo, nuk ka 2 rekat për kurban, nuk ekziston. Nuk ekziston fare. Se hoxha këtu po na thot që të falim 2 rekat, po nuk po na thot se çfarë njeti. Hoxhën duhet me denoncu. Do të më çu letër atje ke mështinia e zonës që hoxha kështu na thot, marri masa mështinia ndaj tij. A vall është obligative që çdo vit theret nga i kurban? Po vall, ashtu është. Obligative çdo vit. Unë do të bëj kurban për veten, mirë po dikush do të më bëj dhurat një pjesë nga kurbani i tij. A bën me pranu? Po bën, s'ka asnjë problemi. Nuk ka asnjë lloj problemi. Më kanë thënë me la tesha është gjuna kur o kurban Bajrami, derisa dalin haxhit prej Qabes. Po ka haxhit që dalin prej Qabes mas i muaj. I bjerë me të çun lavazh pastaj. Kështu që s'ka lidhje kjo punë fare, është besytni. Pas i therë kurbanin, thot zorët ja zi dhe ja jep qenit. A dhe qenë me fat hajde. Por më kanë thënë disa të afërmit që zorët duhen ngroposur. Ta të afërmit duhet me i porosit që të marrin lall
i edhin pak krip, i qik ujë, ta përzin edhe ta pin 3 herë në ditë nga 1 litër. Po çfarë lidhje ka kjo punë për idheu? Çfarë lidhje ka? Kurbani është i joti dhe me kurbanin dhe me pjesë e kurbanit bën çfarë të dush. Vetëm se nuk lejohet me shit pjesë nga kurbani, 1 dhe e dyta, nuk lejohet me alon kasapit si kompensim. Si jemi me kohën? Edhe 5 minuta, okay. Kemi prej kurban, thot për Bajram, kemi pas bon njetë 300.000 lek. Mirë për kurbani ka kushtu më pak. Ku t'i qojmë lekët? Ka arka shpis. Ka njës që besojnë kur e këndaj i qmim, as bon me bo pazar. Sa thot e zotnia, kaq. As bon me bo pazar, sa është kurban. Për që lidhje ka, nuk ka lidhje fare. Kështë që stresi 0. Kur do të varrosemi ne ato 3 pyetjet e varrit, thot, në çfarë gjuhë na bëhen? Në gjuhë që ti e kupton. Në një gjuhë që ti e kupton. S'ka në argument për zhvillimet e gjuhës në botën e varrit as në botën tjetër. Nuk ka argument se çfarë gjuhë zhvillohet. Ka një mendim që thotë është gjuha arabe, ka një mendim që thotë gjuha që ka pas personi në këtë botë, por më e saktë është se nuk ka argument për këtë pjesë. E rëndësishme është që njeriu kupton pyetjet që i bëhen. Kjo është e rëndësishme. Kisha hall thosë se mos bëhen gjuhën arabe, unë s'di arabisht. Pas stres, mos e vrit mendin. Po i patë ditë në këtë botë, po i patë zbatu në këtë botë, do t'i përgjigjesh pa merak fare. Borri im ka bler një makinë të re dhe disa njerëz kanë thonë që duhet me të dhënë njerëzit ndonjë lek sa do të vogël që të eci mbar. Mirë që e ka kjo punë, alhamdulillah. Gjithë njerëzit nga i qik, i qit ky lek të kerrit, lek të makinës. Kjo është besitni, nuk ka lidhje fare me fenë e Zotit. Nëse baba im ose nëna ime, kur kanë qenë të ri, kanë bërë mëkate, ose babai bën akoma mëkate. Është e vërtet se edhe mua do të më dënoj Zoti për mëkatet e tij? Jo. Ti thjesht duhet ta këshillosh, kaq, marrën historia jote. Ta këshillosh në formën më të mirë, në mënyrën më të mirë. Po jo që ty të zënë mëkatet e tij, jo. Më falë thot për pengesën, nuk ka asë lloj problemi, desha ta di se mua më thojnë se kur të jesh në punë nuk është obligueshme të falet namazi. Këta janë xhahila, ignorant. Muslimani duhet falet në punë, në pushim, kur rrin, kur lëviz, kur ecën, kur udhëton. Muslimani vetëm po vdiq nuk duhet falet namaz. Ose po qenë gjumë, ose po harroj, ose femra nëse është me ato të vetat. Përndryshe namazi nuk bie asnjëherë nga muslimani deri në momentin e fundit të jetës. Kur bëjmë dhikra, duhet patjetër të jemi të veshur, s'ka lidhje. Dhikri nuk ka kritere. Dhikri, pra përmendja e Zotit, mund bëhet edhe me tuta të shkurtër, çfarë lidhje ka, s'ka lidhje. Kur shkon për shembull me flet gjumë, nuk ka lidhje fare. Deri kur është e lejuar me fe që të bëhet abort? Aborti nuk lejohet në Islam, përveç se nëse dëmtohet shëndeti i nonës ose jeta e nonës lejohet, dhe s'ka kohë. Rasti i dytë është nëse zbulohet tek embrioni, tek foshnja, ndonjë sëmundje nga ato sëmundje të cilat shkaktojnë dëmtim për të ose për kujdestarët e tij, dhe nuk është plotësuar 4 muajshi, në këtë rast lejohet aborti në Islam. Pra, u zbulu një sëmundje e rëndë, nga këto sëmundje të cilat shkaktojnë, si më thënë, preokupim, dhimbje, shqetësim për prindrit, kujdestarët e tij. Dhe u kap sëmundja para se më plotësu 4 muajt, pra para se me kalu dita 120, para se me hyr dita 121. U kap sëmundja, u vërtetua dhe abortohet, lejohet në Islam. Lejohet në Islam. Ndërsa, nëse kapet sëmundja ose problemi mbas
ditës 120 nuk lejohet dhe kjo konsiderohet sprov, sepse i ka fryr shpirti. Ne muslimanët besojmë se mas 4 muajsh ditën 120 fryhet shpirti. Dhe nga ky moment e mrapa nuk lejohet, vetëm nëse dëmtohet shëndeti i nanës ose jeta e saj, për këtë rast nuk ka kohë. Lejohet në çdo kohë, sepse nana është baza dhe nuk dëmtohet baza për shkak të tegzimit. A kam të drejtë me ja çuar vjerrit një umra me parat e mia? Mashallah, po ke drejt, Zoti shpërbleft. Allahu ta shpërbleft, Zoti nderoft. Quhet, vlen. Mirë, atëherë me sa duket ka ardhur koha, po mjaftohemi me kaq inshallah. Zoti shpërbleft, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.